Bashkëpunimi që Partia Socialiste, Partia e Tërë të Koalicionit dhe Qeveria e Re ka kërkuar me Partinë Demokratike nuk do të pushojë deri në momentin e fundit të referendumit, por natyrisht deri tani ka qenë kjo forcë politike e cila është përpjekur të shmanget këtij bashkëpunimi duke shfrytzuar pretekste të ndryshme. Ne do të dëshirojmë që Partia Demokratike ta ndjejë përgjegjësinë si një forca kryesore e opozitës në vend, që të marrë pjesë në këtë proces dhe ne jemi të bindur dhe nuk duam ta politizojmë këtë proces të bërjes së vendit me kushtetut, thjesht për të marrë monopolin e këtij akti madhor që ka të bëjë me të ardhmen e vendit, por përkundërzi ne mendojmë se kushtetuta ashtu sikurse ka kontributin edhe të pozitës dhe të opozitës dhe shpresoj që ky fundi të zgjerohet akoma më të edhe me pjesëmarrjen e Partisë Demokratike, besoj se do të shërbejë të gjithë shqiptarëve pavarësisht nga forcat politike. Dhe besoj se ky nuk do të jetë një referendum për qeverinë apo kundër saj, sepse një votim të tillë të gjithë do të kenë të drejtën që ta shprehin dhe ta realizojnë kur të bëhen zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Jam i bindur se shqiptarët e kuptojnë që kjo është kushtetuta që u duhet atyre, nuk është kushtetuta që do të shërbejë forcave të caktuara politike dhe për më tepër, përmbajtja e kësaj kushtetute është tërësisht demokratike dhe kjo kushtetutë ka dhe bekimin e faktorit ndërkombëtar, i cili ka dhënë aprovimin e plot për përmbajtjen dhe procedurat e kushtetutës.